Alban, Alban, se bëj shaka, zemra ime, faleminderit. Po ku je, o grande, thjesht më kishte marrë mandi. Edhe mua. Fare. Si e ke qenë? Mirë ti. Mirë për zotin. Ta nisa live-in për qef, për të përshëndetur, jo për ndonjë gjë, as për lojra, as për ah. qef. Ça bëhet? Tani. Mirë jam. Po ku je dërbën? Jam këtu, jashtë. Në ça bën nëpër pyje ti? Ça? Është pyll, ai pyll, kujdes se është natë. Te? Po do të qira njëri në byth. E, po mirë. O, le që jetë se ke për gjë, jo, harrova, më fal. S'të bën përshtypje ty. Wow. Ti ku je? Në studio. Ça bën aty jesh? Si pickën e sa tëme. Sa teme stende të vogël kje ka. O grande, po ça ke bërë ndonjë gjë të keqe vlla jo. S'jam mirë fare. Po ça ke, do kar, e? Dua lek, jo kar. Do lek, e? Po qiu në byth. Pse? O grande, po ti ça profesioni ke vlla? Ça profesion? Nuk kuptova. Profesion, ça pune bën në jetë? Make-up edhe punoj në diskotekë. Punon në diskotekë? Po ça pune bën në diskotekë? Barist edhe kamarier. Ua, a më tallesh ti? Edhe make-up artist jam. Kam mbaruar shkollë make-up artist, oh baby. Ua, bravo goca. Ti? Jo se ma bllokojnë në kodra. Bravo goca, respekte për gocën. Ti ça pune ke mbaruar pera tatuazh? Me tatuazhe punoj unë o grande. Shkollën e ke mbaruar. Po ta... Si s'e kam mbaruar, si që shkari. Me tatuazhe, ore. Ah. Grande mos do të pish që shtata. Që e shtata? Që shtata, që shtata. Nuk di as shtata as tet. Ça është ajo ore? Ma. Të ngrihet kari me këtë. Kam nevojë, mu ngrihet kari. Ti di jo, po ta pish atë. Po motra, po ty nuk të duhet se ti qihesh në byth, nuk e. Ku di ti ça bën unë, ça bëj unë? O grande po ti, e ha në byth apo i qi në byth? Na i trego çik. Të dyja. I bën të dyja? No. Ore mos u tallo. Për zotin të vdes tani. Po ku qihesh në byth, nuk të dhemb bytha? Jo, ty të dhemb. Jo, nuk qihem në byth shyqyr zotit. E provoje, të më thosh pastaj. Mos o zoti, ej, po si të bëhem ore? Na ka fal zoti shife. Na ka bërë zoti burrë me mjekër, me shi. E ç'do me thënë ajo? Pri, e ç'do me thënë ajo? E të qihesh në byth? Kështu u linda o shpirt, si u linde ti të pëlqen pidhi edhe mua u linda të më pëlqej kari. E se që i vogël të ka pëlqyer kari ty? Po. A e, po s'ke faj pastaj, jo, lere, unë thashë se e ke bërë gjatë rrugës. Ç'do me thënë rrugës? I e bërë me kohë, me kalimin e viteve. Se, jo, janë edhe ato persona që ben rrugës, janë edhe po, tipet që ben, po, Pablo. që janë duke li, janë na, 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 si ta them tani, e, u lindën kështu. Po dëgjomë çik, po ti nuk si asnjë pjesë. Jo, e, si thuhet në shqip biologji, biologji, po, si po, thuhet? Po, po lexoni fare, lexoni. Po kështu pith, s'ke qirë asnjëherë ti? Jo. Asnjëherë? Jo shpirt, nuk më pëlqen. Po tani një të vetme e ke shi, po Po, lere. e po mirë, do të pyet edhe unë, ty, kari të pëlqen? E ç'a po qesh o budalla? Po asnjëherë të vetme s'ke qirë. Jo! Po s'ke parë asnjëherë pith me sy ti. Kam parë shumë herë. E ja ke parë pidhin Më shumë kam, më shumë, më shumë pidha kam parë unë, të them vërtetën pa ti. Po si, tani ta shikoj një sekond. Unë kur e kam pidhin para syve dua t'i fus karin, po ti ç'a bën? I fute, unë nuk dua të Ç'a e shikon kështu me sy ti? Po, edhe i them ke qime rua, të ruash. Te shi qimet? Po. Ua. Ka parë edhe me qime, ka parë edhe pa qime, pse? E po shia motrën të kesh pidhin para syve t'i thuash ruaj pidhin. Edhe ti po kishe edhe ti pri pri pak, edhe ti po kishe një karder aty. Nuk nuk do nuk do doje ta ta futesh në gojë. Do të merrja ty në telefon, dhe t'ja merrje në gojë. E po mirë. Ua. Po ku je aty o grande? Kam dalë jashtë. Po ku ke dalë? Lexoj komentet jam për të. E? E nuk jam me prindërit, nuk mundem të bërtas të shaj. E kam Je me dalë prindërit jashtë. aty ti? Këtu kam bërë shkollën, unë jam në ishull, jam në Egina. A e di ku është Egina? Jo, se di për zotin e madh. O grande, po kështu sa herë në javë i bie, vlla? Wow, filloi. Po Kam, pyeti, kam 5 muaj, e kam kapur, e kam parë, nuk e kam ngrenë. Da, mirë. Si ke 5 muaj pa ushqir? Po bëj sezon unë në shpirt. Se kam Pse nuk mendjen të tek hari. E kisha shumë tipa. Tip. Po asnjëri. Nuk dua unë, nuk dua. Jo nuk Shumë mirë. Dëgjoj një sekond. Mos ja jep. Delano, ja shaka E. Mos ja jep bythës çdo lloj njeriu. Jepi valor bythës tënde, kupton? Edhe ti karin. Po normal, edhe unë karin se fus vende pa vend o grande, edhe ti Bravo, bravo, bravo mafia. Se kështu bie vari karin. Edhe me klef. Me klëf, me klëf, me katër. Bravo. Bravo, bravo. Mos ja jep bythën çdo lloj bythshiri. Jo. Që të ketë shansin, të ketë bythën tënde, ta ketë tënde të qiti ty në byth tjetri. A Kështu është. kupton? Po, Kështu është realiteti, apo e kam gabim? Jo. Ta ketë tënde thoja ushqia, pse se shiva një grande në byth, thoj. Ta kenë ëndër njerëzit të të qinë ty në byth. Ëndër, ëndër, të plasin. O Pablo, ore. Miri Wow. them Pablo. Të kapi. Të kapi o shpirt, të kapi. Nuk më kapi, për kokën tënde s'më kapi. Ka dalë ca puça këtej. E di se pse, pse i bie me dorë vetë. Bami bie i qi motre. Tre herë i kam rënë atë ditë deri sot. E kam bërë dorën gjak. Gjak dorën i karin. Po grande. Salot. Ej, po ti i ke rënë një me dorë. U, ditë për ditë. Një A, pse herë. i bie me dorë, do me thënë. E pse qa jam, unë nuk jam njeri. Nuk është bythshir, i bie. Ha, I bie me dorë, do me thënë. pse? S'jam njeri unë. Po kur i bie me dorë, qa mendon? Bythën e na njërit? Jo. Ty. Qa mendon? Me dorë mua, u të qifsha. Qa të them, mo? Qifsha racën, qa të them? Po, ti qa mendon? Piskën e na njërës. Ah. Po ti qa mendon? O, zot. Po, e kuptova, o di. Te dëgjoj zërin kështu. Si ma dëgjon zërin? Dy herë. Ma dëgjon dy herë? Jo zërin tënd, zërin tim. Ku e ke futur telefon? Po, po, E piske sa të me ka futur telefon. E pisa të me stende se është shumë i ngushtë. Ori di. E mo, jo këte, nuk dua këte. Nuk dua këte, jang, o shpirt. E, po të të rrisi, e, familja, të të mbaj 9 muaj në bark, e dil O, o mafia, do rish ur tani, lere Jo. familjen time dhe lere 9 Jo, e kam muaj për në mirë. bark. Se kuptova. Se kuptove mua betin, dëgjom deri në fund. Thash. Nuk dua ta vazhdosh, më fal. Jo, është krenar mami e babin tënd që ka një djalë si ty. Lere bapan edhe babin edhe mamin tim. Por janë krenar kur ti je një fëmijë si ty, është krenar. E, riur tani. Të Po se kam fala, e keqe për Zotin e madh. lere qa keti, lere qa kam unë, shiko Dëgjom punën. pak, thash, shiko është punën krenari fare. të jesh fëmijë si ty. Shkonja. E shikon sa krenari është tërë me djalin apo shkonja, krenaria më e madhe në botë. Ti tremesh me karat, nuk do tremem unë me shkonjat. Ua, qa po më pa fosta? Të pëlqen, e? Të pëlqen? Ti e, po kisha pirë një bidon gin, si ta them, vodka, e? Nuk di qa do do beja, po të kisha afër. Prit do të fusi shokun tim. Jo, mos fut njeri se jam për të ikur. Nuk ofendo njeri për Zotin e madh. Jo për ofendim, më plasi pidi mua, po ofendoi jo. Jo, po si ti me këto ke. Është pozitiv, se pranoj. Do të fus të tjetrin. Wow. E, çuna bëni një follow like. Goca, bëni follow like. Prijet, e? Wow. E pa asnjëri nga këta. Nuk duan, ha. Prit, ej, fut Tegon, po vetëm shaj. Nuk u futa me Tegon, mo. Prit, prit. Kush është kjo? Kush është ky moj? Voi trabalha aqui. Devo una sentenza aqui. Canela Great Britain. Cerveza, quanto costa? Ore lungo! Águila. Si lungo, ama, mes Kolumbias. Bigara na lera ballosh. Ore lungo! No. No, Ja, të moj Tego. Tego denaro. Tego, no Isha me Tegon, isha me Tegon. What? Lungo mafie. Po jo Po Tego, qa bën vlla? Pse se pranove live-in o zemra? Po s'po të fus jam dot në live e vlla, nuk Ah, e di jo, se. tani sa live-in 2 për që, po. Bashkë ishe, ne bashkë ishe me Tegon. Se çka kam shtypur këtu në O TikTok vlla, dhe nuk po. ishin këtu dhe po i pyesja këtu që ke qef na personazhet e TikTokut, Tegon kam qef tash i herë, tha. Ky Legend. është ky është Ne, Bishir. e, o Tego, më dëgjon mua, nuk thash as asgjë. Po e di, e di Më se tha, Beni Kiri ka prit, shumë më mafie. dëgjon. Më tha gacmoj Po, Tegon. mafie. Edhe i thash unë, me Tegon isha. Çka ke? Ne ishim live. Çka ke? I ke qef këto gjërat, e? Jo kam qef të lëpi karnë e vogël e mafies. Të pëlqen, Vahet djali tani. futem unë në gojë, Vahet djali. kurvare. Vahet. Oh, vdisha! E, Tego, Beni tani o në Tego, një mem, Se po Beni na bën si burri i rënd, o Tego, një sekond. Po të kam vënë Bena familja të go i sinqert. I sinqert. Të thonë, do t'i japim 200.000 euro shije një grande në byth, po s'do ta marri vesh njeri. S'do ta kishe shije. Po, skordat Po, burr. po. Tego, Po të më go. të e kurve, po desha. Do ta kishe shije një në byth. Po s'do kishe marrë vesh njeri. Puna jote më gjë më këtu ere, ta kam thënë edhe një herë, unë si puna jote unë kam pas punëtor, i ka Shiko, shiko, fillo. Ore, O, kara- përgjigju pyetjes, okej, unë jam punëtori jot. O karagjos djalë, do fijosh, do martohesh nesër pas nesër. Çfarë edukate do t'i japësh ti fëmijës? O karagjos djalë, si puna jote djali i ka punëtor pikash edhe i kam pas e njërën tjetër, e di shumë mirë vetë. Jo Se kemi prap, nuk Po të qim za mundem surratin, po prap. ti merr asistencë në Greqi, ore. O, Në Lefkalla. O, qa të them unë ty, Ti merr asistencë në Lefkalla, për Puna jote i parazi. kam pas punëtor pikash dhe i kam prapë ere, Ti merr karagjos. asistencë, ore, në Lefkalla. Më dëgjoj më këtu ere, vetëm Florin që i kam këtu në shtëpi, do t'i shikosh, Florin që i kam këtu në shtëpi. Ere me rob shtëpi ere, me nder familje, do t'i Vetëm shikosh. e këtë orën ta blej të pasurinë e që ke ti. Po ajo është falso, Çuna, çfarë po te do të Beni shikosh më Florin folë këtu dhe ere, një me rob like. shtëpi, dale, dale, aty prit. Follow like, Beni like. Aty prit se s'ka Veç me bateri. këtë orën ta Like, blej bravo. pasurinë në shtëpi. Aty Sa- prit. Të blej dhe Jam dashuruar e, dhe bashk. pronarin e Nuk e shtëpisë që di të ka lënë të kush i shtëpinë jep e qira ta parë. blej. Tegua te mafias, i mafia te Tegua. O grande tani që shinje me Tegon apo jo? Jo, nuk është tipi ime. Bollare. Të vërtetë po them o shkordhat, nuk je tipi im. Ere, me Nuk të mafi. pëlqen- Me E mafi. si do ta thot moj, ë? Nuk të shiu ty thot. Më dëgjoj më këtu ti. Të ble vetëm me Florin, gjë. Ishe ato aluminës se do bësh meme në TikTok, o budalla. Shikosh, dale, dale, dale. Ishe alumin do kari, do bësh meme në TikTok, do sheshi njerëzit do tallin kari. Ore çfarë budalla je. Ishe ato të lara me flori, o budalla, se Jo, e. këtu ere. Të laro me klori. Dale, dale. Ishe ato alumin bakër kanaçe. Hajde e kura bakër kanaçe. Po se nuk të vjen 2000, dale. Shikoj. Jera ato të zezakëve, o grande. Ishe si zezakët të Greqi. Gjë më këtu, gjë më këtu. E, o budalla, o budalla. Po ti s'ke parë tjera, o budalla. O budalla. I ka në qesk, ku i gjete këto, ku i fitove? I fitoj në bingo. Si puna jote të thash dhe njerë, ro mafi, si puna dhe i ka pas. O tego, gjë që i Po kam vllai. qeshur sot. Oriana, ashtu, Oriana amoj. Fute Orin, fute. Hey. Po tego, po shia moti, ti je merr asistencën në Μάριε, Lefkalla. όντως τον πουλάς το λογαριασμό σου. Ore qa budalla je ti, ore je në terezit je. Je në terezit je. Të thash dhe njerë, si puna jote, të thash dhe njerë, i kam pas punëtor pikash dhe i kam akoma në Zvicër. Jam keq të Doriana o Tego. Jem Po. mësuar me ta të Ore gjëm cik, jam keq të Doriana. Ore shumë plastikari, ma qa budalla je tje. U, po di pse Ore të jere shumë. rregull tje. O Leri këto Tego, intriga, do të lere vras këto- zoti, mos fol keq për tjetrën. Në rregull ore, lere Do të këto. vi E, këtu që do më mafia, plastikari o për mafia. Orianën. O Mafia. çuna goca, çoni çik. Jeni 1500 veta, më jeni ato zemrat një pikëshe. 1500 veta jeni. Më jeni pak në këto zemrat një pikëshe. Të tërë. Do t'i tregosh Patën një jeni 50 veta në këto. Lej nesër! Po të flas. Më tha Oriana, u futa me Orianën, edhe më Tego, tha, po si flet për Orianën kështu keq o? o, o mafia, Flori. O çuna goca, më jeni në këto zemrat një pikëshe. 1500 edhe veta mua, live hajde, hajde, ka. hajde, hajde. Bravo, Ceri, edhe mua këtë zemër po të kalu për fansat. Duan ato zemrat një edhe mua, edhe pikëshe. mua, edhe mua, edhe mua, edhe mua, edhe mua, edhe mua, edhe mua, të vemi 60, hajde, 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 hajde. Tego, kur fillon sezoni i ullirit andej. Filluan lypsat, lule të rëndafila. Ej, kur fillon sezoni i ullirit a. Oriana, si dhe Oriana më gjuaj ti, Oriana e odi këtë. Më tha Oriana, o mafia, më tha Oriana që Mbylle gojën tjere kurve, o kurve, o biondi, mbylle gojën ere kara kurve, o kara kurve, mbylle gojën e llafe. kush je ti? Po të shanë, moj, o grande Kush po ti je si ti? Kush je ti të më flasësh mua kështu? Kush je? Ore grande po ti si të shaj ky, o. Qepe ti, mi stres. Kush je ti? Po ti jo grande si e shanë ti, jo, më fal Tego. O kara kurve, mbylle Po pse i gojën. shanë, pse i bullizojnë njerëzit o djali keq. A qa jeti, qa jeti, qa jeti. Po le, ore, se mund të bëhet djali jot nesër pas nesër kështu si ky. A qa Edhe jeti, ty! ere, E, ka, mos o të mafie, përmend familje po, kore, po po bere, po po bina bere Edhe mund të bëhet fëmia jot O, kështu, ore. jo, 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 o Ala, mafia, o mafia, po bere fëmi, për zotin, ti, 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 ke ke hundë si Pinocchio, po bere ti fëmi të dali çupa lesbike për zotin. Të E shikoj, bëtë të shiva rob më në pithun, të ty më të dali mbrojë të shiva rob. lesbike edhe të thot pastaj, Shiva rob, o shko se ke baba, gurmazin të shif o rob. Unë po të baba, mbroj. o baba, dua pidh, Unë të jo shif ka. rob, shiko se ke gurmazin, o Shkoj bythësirë, o zot pastaj zot. ku do përfundosh. Unë po të mbroj o të shif shamiu, shko se ke gurmazin. Unë po të mbroj ti më del kundra. Shko se ke gurmazin o të shif rob, si ka E poshtë po, deti. normale, e normale. Çunu Linda. Nga Nuk të jam shif trans. shamiu, po bëre bythësirë. Ik tani, se më të shave karin të shif rob.